ka informacione të paktën që ju jeni takuar pak ditë më parë me kryeministrin Rama, është e vërtetë? Unë? Po. Jo. Keni të bindur që jo. Është thashë them atëherë. Thashë them absolutisht. Në mund të them, mund të bëj një shaka? Po, patjetër, megjithëse edhe kur ishim në Kosovë, që ishim gjithë bashkë, që unë isha me zotin Basha dhe me zotin Berisha, në fakt ishim ke salla që e pritjes, unë isha me zotin Basha ulur, Iliri ishte me Erën, sepse shoqëroheshte nga Era, zoti Rama i puthi dorën. Dhe mbas një javë shkreta theu dorën që i puthi Edi Rama, thashë, "Tash mos ja jep dorën, do ta puthi se çfarë prek ai me dorë thyet." Kështu që jo, nuk jam takuar me zotin Rama. Po. Jam takuar me bashkëshorten e tij, jemi takuar në hotel në Kosovë. Po. Dhe nuk ka si gjë të keqe sepse keni bërë takim mes takim. Mes jemi, zonjave apo mirëmëngjes si e si ja kalon, si jeni, domethënë thjesht sikur të takohemi ne në të njëjtin hall të hotelit, do të mos flas. Është mungesë përveç asaj. Është mungesë edukate dhe mungesë edhe civilizimi mund ta quaj. Kështu që nuk e ka. Por edhe po ta shikoja Ramën, do t'i thoja mirëmëngjes. Jep dorë heqjes, s'maro punë sa më shpejt, të shpëtosh ti, të shpëtoj edhe vendin. Por që